know that nobody knows where the rivers flow. And I call it home, and there's no more lies in the dark. Cristina, Lucha, Yusufi, Mirë vjen topi tek Yusufi, mjaft mirë këmbëron me Almucho, Yusufi në krahun e djathtë, pritet topin në zonë, plak, ku ka dalë Luigi Romero? I gjatë topi Romero, e ullë, në krahun e djathtë, Yusufi është gritur në këmbë, mbështet Sina, për të shtopi, njerë tek Yusufi, kërkon lëvizin e plakut, Për të është pasivi, pozicion është i rregullt në 3-0. 3-0 se Bino Plaku e 84-ta minutë. Jemen tehničar tokrat pri žogi, torej plum pjus Sofi, odlično je tokrat poskušal tam žoga proti Breziću, Brezić Santu, Brezić previsoko da...
Zlatan, non mi piaci, cioè. Ali tu stai per l'osso, Dvorančić, Dvorančić in... In Merkuzi, Kieran, Yusufi. Lepo Yusufi, pa Kieran, podaja Kieran, in priložno za Dvorančića, že druga.